ofertë në Interex ka qik pule kilogrami 2,29 €, krishk gjathin 1.5 kg 3,99 €, relax boronis 7,99 €, risk mishi 6,5 €, qaj ciloni 3,69 €, patos 8,99 €, shampo shauma 2,09 €, ventilator 13,99 €, fustan për famra 6,99 €, pijame për famra 3,99 €, sandale për meshkuj 6,99 €, Interex, ekstra lir, ekstra mir.